Edhe sonte do të gjojmë një këshill nga profesori, me pas taj do t'ju mirëpresim në 024-156-614, direkt mund t'i parashtroni pyetjet, por edhe të nashkrua një SMS pyetje në të njëti numër gjithsesi 024-156-614. Të gjojmë bashkë profesorin, pas taj ju mirëpresim. Profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man salaka tariqahum wa iqtada bihadihim ila yawmiddin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. فلندرم الله لمضروار تبارك وتعالى زوت تون وتجد سيس وتمتى فلندرويم أما ذرويم وتمتى برولمي prej ti ndim dhe më shirë kërkojmë. Pastaj bim salavat dhe qëjmë shumë selam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, në përmjet së cilët e madhë zëtë. U dhëzaj numër të madhë njerëzve, ndryqej zemra të rësuara, hapi sy të mbyllur, e vesh të shërthur. A i bekuar nuk vdesh deri sa e plëtsej dinin e Zotit, e manetën e marë nga e madhe Zot, të bareke wa ta'ala. Ashtu që, para se me vdek, ne ju në lanë dy burime. Nëse kapemi për to dhe punojna me to, nuk do të humbim asë një dunja e asë një ahiret. Libri Allahot dhe sëneti pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Libra Allahu të rëtë bazë, e sëneti pejgamberit është koment, është shpjegim, i fjallës e Allahu të bareke wa ta'ala. Fjallët e ati burët madhë janë shpallje qëllore, janë prej Zotit, me shumë argumente, ndërtu edhe jetë kuranor, o ma janë të kuan il hëva, in hua illa wahjun, juha, nuk flet me hamendje, por vetëm atë që ka shpal, apo që ka shpalët, nga i madhi zët të bareke wa ta'ala. Ndër fjallët ati të bekuari, atë e në të shumëta. Është një hadith në përmjet të cilës në këshillon alejhi salatu vë selam. E hadithet e ti, fjallët e ti, janë këshilla, janë mësime, janë shkollë për ne, janë jetë për ne. Ka thane e bekuar, alejhi salatu vë selam, Ibn Adem, endeke ma e këfik, o ente tatlu bë ma ju të ngik, o birë ademit, o njëri. Ti ke gjërat mjaftushme shtë ka dhënë Zoti, por po lip hala ma shumë, me që ka mundesh me apashirën, me të deviju.
ابني آدم وبير آدمت لا بقليل تقنع ولا بكثير تشبع تم باك نك تتسوهش بوضم شم نك نقوبش ابن آدم وبير آدمت إذا أصبحت معافا في جسدك آمنا في سربك عندك قوت يومك فعل الدنيا العفاء نسى الزوهش نمنجاز ييشندوش نتروبنتان إسيغورت نبراغنتان برات الديت كيت كما هنغر ذمبي قالي هالدنيا سنكشت مكت حديثي بكوار عليه الصلاة والسلام ضن من أكشلو أثم حديثة تي فعالت تي أنكشيل هن مسيمة پر نيرزيمن وبيرا ديمت نسكي إدارة نثيمت ميفتوشمة الرزقت ميفتوشم që të mjaftan për ty dhe për familjen tante. Ti nuk knaqesh me te dhe lyp hala ma shumë. Pse lyp hala ma shumë, nuk është dertë. Sepse ne në shëriatën islam nuk kemi kufi, hudud të përkufizuar që nuk uzojmë të të kalojmë atë se e përket pasuris. Pra, puna dhe gjallna. Edhe nëse arrin t'i është njëri me i pasur në botë. Në islam nuk është në qmua një gjatë t'il. Por në qmua është me t'hi dënjaja në shpirt, në zemër. Edhe pastaj, në përmjet dënjas të nga të lypë dënjan, te i te i kalen, kufet, i shkel normat fetare. E bën halalin haram, e haramin halal. Nuk qyra pëpetan me njërës, apo njërës. Halal, apo haram, më rënsi marë dhe të pasunia. Për ata pëthët, u hën të tatlë, bu majo të ngjikë. E të lypa të që në përmjeta se pasunirë të ngjik të bën të te kalesh kufit. E të saktuar nga e madhe zete që është mënyra, regullat e mënyra se vetimit të pasuris halal. E jo haram Allahu na ruajt. Pastaj, po vazhdana i bekuar dhe po nakshëllën e po thët, Ibni Adem, o biri Ademit, labi kalilin të kna, ولا بكثير تشبع نسكي باسوني صوت ميافتان تنسكاتشو الله صوت ميافتان نو كنين ويتن تشيت نو كي راحت دان هلا ماش با مير مكتا ماش من غوبش يو نو كنغوبش ولا بكثير تشبع نو كنغيهش e njëriju nuk ngjihet. Nuk ngjihet njëriju. A i cili me ndënë se, nëse njëri arrin një kufit saktuar të pasuris, në gopet ngjihet, a i ka keq, se ka mirë. Sepse njëriju nuk ngjihet. Muslimon e ju muslimon, tjetë far tjetë, si njëri nuk ngjihet me dynja. Për ata pejgamberi ka thonë, alejhi salatu wa selam, birit Ademit, birit Ademit, po ta kishte një login të plot, mes dy kodrave, ari, dhe të thashte, ah të kësha pasë një tjetër. Për ata thët pastaj, volajem le u,
أين ابن آدم إلى التراب ويتوب الله على من تاب سين نبيرة ديمة نيريوت نقاكوش شنجين بس ذيهو دلتس نجيهت نجيهت نيريو برا مباك باسوني چه كيت ميافتوشم نكيه چهت پرمشم براب نجيهش dhe lyp hala. Tani, vje këshila e funit atit i bekuari, alejhi salatu o selam, o bir ademit, idha sbahtu ma afan, fi gjesedik, nëse zosh në saba, ishë ndosh në trupin tan, nuk jes mundje, nuk je diçka të keqe, as familjen tante. I shëndosh, e shëndet është një meti madhe sotit. Zëtën shëndetit nuk ja din kimetin e vlerën, vetëm ai cili është i smut. Pëtët smutin a ka një met matë madhe se shëndetit kalëzën. Mëse pëtë shënoshin, pëtët smutin. Shëndetin i me të madhe, Zotit. Shëndetin i me të madhe, një me të madhe. Ne po të dojmë, po të synojmë, po të përpiqemi, që ta falenderojmë Zotin tonë, sa të jemë gjallë. Vetëm për shëndetin që në ka dhonë, nuk do të jarrim. E lemo për të mirat e tjera. E lemo për rreske, për furnizime, për familje, për sigurie, për dije, për lemo për tjerë, për veç për shëndetin tante. Në tërpë që ta ka dhonë Allahu, dhe nuk dhamë kërkon. Bjen me fjet, nuk dhamë kërkon. Nashtë e lodhë dhe raskapit, por nuk dhamë. Që është në sabah, në mëngjes, prapë nuk dhamë kërkon. Vetëm këti shëndeti, mi a kushtu jetën, për të falenderuar Zotës e Zotë të ka dhosh netën. Nuk mundemi me i dal hake shallahut. Të barë kjo të hala. Kush është ai që i dal hake shallahut? Dhe jo vetëm për shëndetin e trupit krejt, por për shëndetin e një gjymtyre të trupit. Me recilën dush. Pse, a thonë valë, mundemi ne me dal hakësh synit, veshit, gjuhës që flasim e te, kamve që na majnë, e dur që levizin, mundi me dal hakësh, harajat mësile. E limu dhe në meteve tjera të zotit, të barëk e vëtale. Imam Ahmedi, Allahu e pas më shiruar, e cek një hadith të transmituar nga pejgamberi alayhi salam, se ka thonë, ka qenë më herët në kohërat e lashta, një njëri, burri mira i dëvat shumë, mëslimon i mirë, hypë në një barkë, në detë, për nevojat veta. Por barkën e mërë era me veti, edhe bartin e bartin valë të detit, dhe rësa qojnë në një ujdhesë të pa njohur. Dhe kë zbret në tokë, edhe shetë që është një dhejtë, dhe i fshin durët për më këthin familje mu, sepse asë nuk e din ka i bjen mu familje. Një dhejtë ka pëmë,
por s'ka uj me pi, uj tëmbel. Për lutë Allahun e madhruar të bareke vë të halë zotë jam, ma bin një shegë të hapër i saj dhe një kru bërim të pipejti dhe të madhërit falëndërit që se në që përmë vynë. Allahu i madhruar i a bin një shegë me hangë në majtë shpirtin dhe një kru me piju i tëmpel se u të detit në këpijet. Ba dihoje të mitës detit u të detit së në pinë. Për ata Allahu më shumë se një vend Koran na përkujton mirësinë e tij për ujtë ëmbël. Dhe se po të dënë të Zotë dhe ta ujtë ëmbël dhe ta bënë të të njelpit. Dhe tani që bojnë njerëzit? Që bojnë? Pra, e lutë Zotën me aquë një kru borim dhe ajë pëpin për ati kroni ujtë ëmbël të mirë. Pahan për shegave dhe për bëni badet për madhëran sotin. Natën, ditën, në të rështë flenaj, por të së nësko shka bën, 500 vite. Më pasi vjen e gjelit dhe vdes, e gjelit mërë kuda që jesh, për di hava shkëndeti. Shka ku dush, vdes dhe vije koha me dalë parat madhët zëtë. Të bareke vë të ala. E Allah i madhruar. U thët me laqeve ti, fët në robin tim gjenet me rahmetin tim, me mshirën time. O robi thët o zëtë, me mshirën tane, e pse me punën të amjo? Po në 500 vjetë, që tërse nuk bana, pas që të adhërova ty, dë bana ty i badet, a thonë nuk e mërët e gjenjetin. Pe Allahu tha, pe thëtë milaqeve ti, mirë, matnja robit tim, pëshënë, matnja pëshoja, adhërimin i badetin e ti 500 vite, për bal një metit të shegës veç. Letë dorës e të kamës e të menëve trupit, për të shegës, matëne. Kërë masin me lachet, më rëndë pëshën një meti shegës, sësa 500 vite adhërim ti. Atëherë Allahu i thëtë, robi jam, a pëhënën gjenet me mshiren tem, a me amelin veprën tane. E që i vi me veprën tane gjenet sënhin, tha zët me rahmetin tanë. Pra njëri ju një nimetit zotit edhe t'jashtëm, s'mundet me dalë hakësh, e lere mu nimetit mbranë shumë trupit, si punë e syrit e dorës e tjere tjere. Pra Allahu i pejgamberi alayhi salatu wa salam po na kujton hakun ton të madh që kemi ndaj Zotit. Te bareke wa taala. Dhe sa ti që Zoti jep shëndet në trupin e tina. Ska bela, nga ana shëndet të fjala. Aminan fi sirbihi i sigurt në pragën e ti, nuk është bela me kërkan. Nuk ka mytkan, nuk ka vrakan, nuk është duke, nuk i ka hin hak kërkujna që më rujt, nuk i ka po zëllëm kërkuj që më tut se po vjen dikush natën e ditën, rrun a zët, pja mërë grun, e pja mërë thmin, e për vrat, e për kinda pan, e tjere tjere. Natërësh këtë pjesë të hadithit futë dhe siguria shtetërore, ku së tutë që vinë bandat e vinë, por ka ren, ka siguri, e siguria është një me të madhë zotit,
të barëke o tala, pranësi i sigur të pragun tënë, e kije shëndetin tëndë, u a indëke kutu jomik dhe për qatë ditë dhe rëptët tu, që ka iman kanë me hongër, e që është fjala, nuk ke nevoj me shtri dorën për gjëra elementare, nuk ke nevoj me shtri dorën në thonë dikujna, sëtë fëmija e mija në undë, nuk kanë që ka me hongër, nuk i mërgjumi, por falë, zotët kanë me hongër bëllë. Nëse ke këtu tri të mira, shëndetin, sigurin, dhe rëskon i darën, sa për nevojët elementare, falet dënja lë afa, leçkon dënjaja ku dënë gale, sa të i bën koft. Në kanë hadith tjetër atje, në gjajshme të në hadith tjetër, fe kënë në mahizet lehu dënja bi havafiriha, se kur se mjadhon dënjan dhe qka kante. Pra, nëse këtu Allahu t'i ka dhonë të të mira të barëke, o të ala, që nevoja t'i për të rëndësishme tjetës e njëriut, për me qenë jeta stabil, atëherë, këtu dohet me ndiku, dohet me shtyrë robin, që në përmjetyre të aprohet të zoti, dhe të madhre Allahu në madhruar të barëke, o të ala. Ka thonë Imam Ghazaliu, Allah e pas më shiruar, sa do që i vëzhgon njerëzit, do të gjesh ata se ankohen dhe vuajnë për shtu tri gjëra. Njerëzit cilë rrëdhë kësajna, rrëdhë shëndetit, rrëdhë siguris dhe rrëdhë pasunis. Dhe thotë se njerëzit pak falenderojnë edhe atyre që ka dhonë zoti këtu të mira të bare kjo vëtala. Thuë të Sulejmani a.s. kalej pra një bëlbyli dhe bëlbyli në një pëm, po e leviz kokën e vetë, po edhe bishtin e vetë andaj e këndaj. E Sulejmani, po ju thëtë shoqëruzve të vetë, apo e dini që ka pëthët që kjo bëlbyl që kjo shpez? Ata i thënë, jo, nuk e dina, e dinë Allah dhe pejgamberi tina, sepse Sulejmani alayhi salam, i ka marrë vesh, i ka ditur të gjitha gjuht e dënjas. Pra të Allah ka thonë, o alemnahu më në të katë tajrë, o alemna më në të katë tajrë, dhe e në mësu, e ka mësu Allahu, edhe të folurit e shpesve. Shpes të kanë gjuhë, flasin, komunikojnë me zveti, por njëri u si kuptan. Shpest, flasin me zveti. Mirën vesh me zveti, komunikojnë me zveti, për dhe shtas një të njëtë njëtë, por njëri u si kuptan. Tanin kohën bashkohore, me përparimin e shkencës, teknologjisë, me punimet e shumë të shkencore, që janë bërë praktike, ashtarë në përfundim, edhe nga në shkencore, se vërtit shtast, shpest, kanë gjuhë komunikimi. Për ja që njerëz nuk e kuptojnë. Këtë vërtit, që njerëz që kanë konsideruar prall, thashë e theme kotë, Allah për në cekë se kjo ka qenë mëti, dhe ka qenë gjithmonë,
këtë vërtet për në cë Korani për 1500 viteve dhe për thëtë Sulejmani për 3000 viteve ka qenë ai cili ka kuptuar gjuhë të shpesve. E Sulejmani për thëtë shëtëruzët vetë, a bëdhen që ka pëtë këtë bëllë? Ata thënë Allah dhe pejgamberi ti e din. Kujtej që shumica ju e din të regimin e pubzës, hudhud. Me Sulejman a.s. Po ashtu të regimin e Sulejmanit me bëbrecin, pra ta quhet kaptina e bëbrecit, surët e Neml. Ku Sulejmani i fol pubzës. Ku është pubza, ku ka shku që pas ka upë nuk pesha. Dhe e tha të se kime, kam më ardhën me ndë një lejmë të mirë, ose kam i hekërit. Dhe nëse vazhdan të regjime dhe pubza, tha të hatë bë malem të hitë bihi, vë gjithë të ke bësebejnë, bëne bëjnë një kinë. Unë kam po dëshka që pushtetit së kam rihala, e kam pa Bilkisën e tjere kështu më radhë. Edhe për bëbrec. Bëbreci, Sulejman të shku më shtrinë e vetë, Allahun e përshkruan surët e Neml, pra ta thashqote dhe surë e bëbrecit, kaptina e bëbrecit, sepse flitet për një bëbrec, ku Sulejman të kalu më shtrinë e vetë, bëbreci i thërë bëbrecat e tjere. Vë kalët nëmlët të një ejëtëve nëmlë, dëkullu me sakin e kom. La jahtimen në kom Sulejman vë gjënuduhu, vë hum le shurun. Dhe than i bëbreca, ju bëbreca, ju me lingona. Ikni me shpeci futën e për birat e juaja, së të venë strehimet e ju, se po vjen Sulejmani me ushtri, e aja si na shahë bile, na shkel në bërrafsh. Dhe nuk e mërë vëshet që bëhom le ashurun, as nuk e ndjen që pa në shkelin. Edhe vërtet që njëri u e kalje, o shtria kër e shkel për brejtës në që mërë vësh, të kërjetë shumë e vogël. Por Sulejmani mërë vësh, gjuhën ati për brejtësi, fa të besë me dhahiken min kauliha. Dhe kjeshi Sulejmani, bës qeshi me fjallët e ati për brejtësi. E mërë vësh që tha, këto Sulejmani alayhi salam, po e thot ty në shokëve të vet, a për dini që për thot kjo pub, kjo bëlbëll, që për livrit kryt edhe bishtin, i than, Allahu e din, po dhe pejgamberi ti e din. Sulejmani alayhi salam, tha për thot kjo shpez, e hongra gjysen e kësaj hurme, e hongra, le që kanë dënjaja ku të danë, se kurse, shpeza për falenderën Zotin, që Allah i madhruar të bare këvo tala, ja kam mundësu me hëngër, shpendja falenderus, nuk është krijes më huse, shpez të falenderojnë Zotin, shtas të falenderojnë Zotin, çdo krijes e falenderën Allahun, pas një pjesë të njerëzve dhe një pjesë të gjinëve. Thuhet se një prej njerëz të devot shumë, emrin Salih bin Jenah, thot i birit vet, o djali jam, nëse ty të kalon një ditë e plotë dhe një natë, dhe ti mrena kësaj ditë e natë, pra mrenës të katër orëve, je i qetë, nuk i bela, në dinin tënë, në pasërin tënë, në trupin tënë, në familin tënë, djali janë falendero Zotën ati kofshin, falë shumë. Falendero Allahun, sepse sa njeri u runa zëtë mërana dite i pëzëllohet dini. Sa njeri mërana gjatë ditës ishka të rohet pasionia se merët pëzita. Sa njeri u mrana ditës se murët.
e ty s'ka ndodhë asnjë prej tyne, dhe e falendrej Allahun te bareke ve teala. Pra, në pika shkurtra, hadithi jep me kuptu se për një mjetin e matë që ka shëndeti. Dhe se njëri nuk bënd tjetë gafeli pa kujdes shumë. Dhe të mira që ne ka dhani madhi Allah. Të bareke ve teala. E Allahu na ka përësit që a këshëllim një anë tjetërin. E pejgamberi për na këshëllën, për na i kujtën ma mirë me thonë. Të mira që i kemë që ne ka dhonë Zoti, e këtu të mira kërkojmë falenderim. E Allahu ka thonë, inne fi dhalike le dhikra, limen kane lehu kalbun, au elka sema, wa hua shahid. Kjo është një përkujtim për ate i cilë ka zemër të shëndosh, ose e ngon i ka vesh të shëndosh, dhe nga në kitë këshil, dhe me te ponan, e zotin e vetë, të bareke vë të ala, e falinderan. Allah në bëpë për atyre që njofin, zotin haq, e neve në ka bëpë i tyne, por në bëpë për atyre që falinderojnë zotin, që shmeritan të falinderohet. Në bëpë për atyre që, jadin zotit një mitit, mirët e Zotit, ja dini meteve të Zotit vleren dhe i bojnë hamd Allahut për çdo të mirë. Hamd, falenderim Zotit ton për shëndet, për rëzk, për siguri dhe për tanët mira që ne ka dhoni madhi Allah të barë kjo atal. Allahu na bëf të rabë falenderus e jo rabë më hus. Në bëftë të ropë që përkujtojnë Allahun, e jo që jenë nga fel dhe përkujtimit madhët Allah Zogjel. Allahumma amin, Zotit din më së miri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faleminderit profesor, të ndruar të gjuhës, ne do të bëjmë një pauzë, pastaj do të rikthehemi në studio, ku ju mirëpresim në 024-156-614. Rikthehemi në studio, tashmë do të vazhdojmë pjesën e dytë të programit 024-156-614 është i hapur, mund të na telefononi direkt dhe t'i dërgoni SMS pyetjet për profesorin që kemi në studio, pra profesor Dr. Shevqet Krasniqen. Profesor, unë po filloj me marë pyetjet që na kanë arritur në formë të shkruar, por të njëjtën kohë ju lajmërojmë që telefoni qëndron i hapur. Dhe posa ta kemi të gjuhësin e parë, do ta kyçim më një herë. Selam aleikum, thotë kam një pyetje për hoxhën, thotë nëse vdes një person dhe ne e dim që ai ka qenë gjunaçar i madh dhe nuk e ka fal namazin, dhe kur i falë thotë namazi i gjenazës, nëse ne dalim nga qamia dhe nuk ja falim gjenazën, a kemi hynë gjuna, apo në këtë rast si është më mirë veprohet? Bismillahirrahmanirrahim. Namazi gjenazës për çdo njeri që në sytë tonë ka qenë musliman, është vazhjib me ja falë, farës kifaje. Nëse ja falë një grup njerëzësh, obligimi bijen nga të tjerët. Pa marë se shtatat të tjerët, aje në gjami, aje në përshtypia ku të qofshin, aje në rruga ku të qofshin, të mund është në rrugës me qenë, edhe e shetë dhe njerëz, gjemat, jenë mbledhë një falë gjenazë një personi, nësë mund të themi se ki obligim, më mi bashko aty në safave, sepse më ka farz, ajnë, por o kifaje. Një të gjavlenë dhe prata që në gjami, për pas që mundet me shkaktue në farloj paknatësie, në farloj ndoshtë adhurrejtje, me të pa njerëzit ka dëlë për gjamis, e ike nuk hëllën safa. Pra ti e lirë, mja falë gjenazën, mësë mja falë, por dhe të më rujtë, më rujtë unitetin e njerëzve. Për ndryshe, për shambull, të njeri e njështë ka bëtë ty zullëm, apo ka qenë zullëm qarë,
gjunahqar. Dhe hoxha xhamati ja falë namazin. Ama ata nuk e njohin si ti. Ata le t'ja falin. Ti thu, unë këtë njerë nuk ja falë gjunahën. Thuhet me vete, ti nuk bërtet të kupt kresë me një dyja, ja? Jo, për vetë me vete, ose thua ti që ki afer, këtë ti presionin gjunahën nuk ja falë. Ska ju në adikon, nuk ja falë. Nuk më në namë të thanë që ke bërë gjunahë këtu. Krejt që ka mundësh mësë me marë sevapë, se namazë e gjenazët ka shumë sevapë, për ndryshën nuk ka gjenahë. Por që shtash, dhe me pas pak më herë, dhe me pas kujdes, sepse nga një herë preket familje mësë me qenë mësë falje namazët nga ona jote, si shkak ndo një të keqe më të madhe. Allahu ala. Po. Duke që e kemi një dëgjus linjën direkte, alo? Selam aleikum për të mund të rëndëruar, rëzën rëndëruar Shefset Krasnicin, që dhe gjithë pasimon të darin, parashqit e sabit dhe donë të nga Shredia. Aleikum selam. Rëzën rëndëruar, i kom një dy pyke, tri, kush ishte në sëdejnë ke vabi para se të parashqit e si profet, dhe pyke dy cilat ishën dikise kërësorë që banin në rukë të Irakut, dhe kush do të triumfosë në luftën mes muslimanëve dhe ushtrisë së Hormuzit. Dhe kret në fund, o gjinderuar, do të përshëndes një shtet, që e vetëm 16% muslimanë Singapuri me një presidente të rej me hijab, pra me dotën 13.9.2019, Halimi Jakubi u bo nga krye parlamentare, u bo kryetore shtetit. Kjo ishte... Në përshëndet, salam në rekin, zotin shpërbet, kalev shimit. Aleikum, salam, të përshëndesim, profesor Ajan, të kjarta për juve pytjet, sepse unë pjesë rështë... Po, për të pare, tretën, për dytën, një, për s'ka dertë, balin dy. Singapuri, o shtetë lajk, me kushtetut, unë kam qenë, Singapur, kam vetë një dy avdë të mduket, njërë kam nëjtë djavë, njërë kam nëjtë më pak. Vështë ka limë të transit. Kam shokë të Singaporit. Meqë të mirë. Një mentalitetin e ty në bajegi mirë. Përbërën etnitetin e ty në, etnit e ty në. Kinezin Shumica, Indian dhe pjesa tjetër është të muslimanëve. Malaju, ka qenë pjesë e Malezisë është shkëputur. Lidhët me një urë me Malezin, bile konkretisht, apo më saksisht me vilajetin Gjohër. Së Malezia është me vilajete. Singapura në pësë shtetë laik, gjuhë zyrtare ka në anglishten. Ndrejtat se cela fej i ka tamam qysh i dënë vetë. E që i bje kjenë në, në kur të komentesh të përkëthesh fjallorin ton, i bje një demokraci e vërtet. Zatën, shtetet e cilat kanë shkelje të drejtave të njerëzve, dhe kanë dasi në bazë fejës dhe në bazë etnive, gjakut të gjuhës e ngjyrës, ato shtete ju që vetë nuk janë shtete, këtë fjallorin bashkohor demokratike, por nuk janë edhe shtete të cilat u ka lakmin të tjertë. Dhe vetëm ka që por nuk mund të rëparojnë të shumë. Singapuri, për dhe Malezia është njëjtë. Vetëm se Malezia në dësturë në kushtetu të ka tje që shtetë islam. Singapore nuk e ka, por drejtët e muslimanve tje janë, që këllqyshme. Unë atyre njerëzve kam pas lakmi, kërë kam shku atje mëti, ku të këni janë dhe ka qenë Jugoslavia për bashkët. Bila të jem të akume një dhanër ty në shqiptarë. Shkova në Singapur, për më thënë këto është një shqiptar, i martu me Singaporiane,
Hajë thash, subhanallah, në dynja s'ka me taku shqiptar, edhe taku ata shqiptari që kanë dhënë rritynë. Tash një dhënë tjetër, edhe tash është dhënë rritynë. Së dhe që tjetë, kjo është një shembull i mirë për neve kosovarëve. Se shamia nuk të bën njeri, po të njëtin kodhë nuk të hopë një zilokën. Dhe se këta shqiptarë tonë islamofobat, dëshmën të përbetuar të liris fetare dhe më konkretisht të islamit, këta nëse kanë men dhe kanë sy, ka fakt të bëllë për me pa dhe me kuptu. Njerëzit dhëtë jenë të lirë, njerëju dhëtë me kritiku kur bën vepra që quhen vepra penale, e jo pse vënën shamin apo pse hek shamin. Në vënoft e ka për veti, mëse vënoft apo të ka për veti. Neve në interesan, shteti du të interesej puna, kvaliteti, kontributi për vatan. Tani, e manë fenë në gjami, e manë në kish, në sinagog, në teqe, në tempull atje. Me qëfërtesha del në rruka, del në tesha fetare, ajo fetare, më pun për të është ajo. Pun për të ashtë, pa unë grit që qire ju në këtë nivel, para kësë në shkanë. Për ata këna metë ku këna metë, na jena halen klasë parë sina. Halen klasë parë sina na, se le dytën e tretër me dalë. Nuk shkohet për para të shkel drejtët e njerëzve. Nuk shkohet për para. Zotën e drejtojtë e nalë zotë. Të pyte për mësej leme të lëke dhabë. Mëselim e të lke dhap është një prej Arabëve që ka jetu në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ka qenë më i vjetër se pejgamberi. Ka jetu në një vend të quajtur El Yemame. E që i bije se me geografinë e sotit i bije tjetë në Riyad, në kryeqytetin Arabisë Saudite. Ai ka qenë njëri i cili ka pas famë, autoritet. Dhe kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është shpall nga ana Allahu për pejgamber, në fakt harro me thonë ai gjatë shëtitjeve të tij ka qenë shumë interesuar në mësuar edhe punën e sehireve të magjive, të horoskopave të tjerë. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o shpallë pejgamber, a e ka shpallë dhe vetë pejgamber. Dhe ka dërgu pejgamberit tonë Muhammed një letër, sallallahu aleyhu sallam. Dhe ka thonë, kjo letër është, kështë kam pasur për atë tradit, prej Muselimës, i dërguar i Allahut, të Muhammed i dërguar i Allahut. O Muhammed, edhe një pejgamber sikur se ti. Ndaj, pëndojnë e pështetin bashkë. Dysin e tokës ama mu, dhe dysin e tokës më rëti, e fisit për të bënd të zëllëm kore i shetet, e unë dalë ty kra. Begi pëndojnë e pështetin, sa i metë të pështetin, e kujtën që dhe pejgamberi ka metë të pështetin. Alehi salatu o selam, e pejgamberi, kër e lezën lesë, e pejgamberi nuk atit me lezën letra, sepse ka qenë në alfabet, kër e lezën letrën, pejgamberi thëtë këtheja dhe shkruje. Prej Muhammedit Resulullah, të Muselime të lke dhab, të Muselime rëna cagë një shtarë. Pas e thëtë Allahu, shkruna jetin kuranor,
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين توكشت زوت تياب كوين الدان وكشت يامي ضيوت يا پس دیگه پیغمبرت علیه صلوات و سلام کالفتو کی مه مسلمانت کنکرتیش کوهن ابو بکر رضی الله عنه و ده کاب دیگه کوهن ابو بکر ثوت سگ کاب دیگه پس پر مینیشن ویت تو تام پلاکش تیر موشم dhe pas vdekjes tina jenë shka për derë pasus të ti dhe mua nuk është përmend kur derësat por kam vetë histori si njeri një pej njerëzve që kanë kundërshtu fërt shpallin edhe që kanë pretendu se në pejgamber këtu ta shka dhe mesele tjera e ndërun një për aty në mesele vashë se do të më shku në vend fjala pejgamberit alayhi salatu wassalam se nuk do të bëhet kiameti derisa do të dalin 30 veta që të gjithë pretendojnë se janë pejgamber. E një prej tyre është këtë pitë parë. E ka qenë edhe një tjetër në Jemen se ka qenë pejgamberi gjallë. E mas tina kanë dalë asë dhe kësa di që dalin. Njëzit thënë një pejgamber. Po, nuk e dija, kemi në linje të gjus, në linjen direkte. Alo? Alo, apo na dëgjon? Nëse na dëgjon, e mirë presim, alo? Po, alo, mirë mrama. Mirë mrama, urdra. Unë kam një pyke, një abo hodës, dhe më kam në pritë një pyke. Urdra? A më i me bërë pytje? Po, presim për pytje, në urdra. Mirë mrama, selam, aleikum. Aleikum, selam. Po? Po. Urdra. Alo, mirë mrama. Po, urdra, urdra. Selam, aleikum. Selam. Ndalja zërin prej ku po na të gjënë, sepse me vështërsit e kemi komunikimin, sepse po vjen me pak sekunda avone zëri unë atje edhe nuk po jemi në gjendje me komuniku si duhet. Jam një motër nga Gjermania, e kam një halë shumë të madhë në mati, që dy vite jam hematume, e kemi një vajzë nëmë të moshe, dhe i tash kemi qatë shumë mirë me zvete, burri u prapë shumë. Vazhdo. Vazhdo po dëgjoma? Po, vazhdo. Ok, dhe më thënë jam një motër nga Gjermania, e kam një halë shumë të madhë në mati, që ty vinte jam e masume. E kemi një vajzë nëmë të mundëshe, diri tash kemi që janë shumë një në zvete. Po tash burri u prapë shumë, po fatë po në vjetë në shpe, asë në punë po shkonë, asë në shpe po vjenë. Mu po më shkonë në endja, mos ka me gru të vjetër, shka me ba me ta, asë në punë po shka e asë rrëk. Nuk po di që shme dhe tru me ta, a ka me drame, a po në i qkeli, nuk e ti kisha tonë hodës, me ma ba një këshilë, e... Shumë rënë ku ka ma në pudin që ka me bëmë ta. Këtë pytje kam vesh. Mirë, falim derit për pytjen. Të përshëndesim. Që do të mirë për juve. Allah e drejtoft burin ton e të gjithve. Te më se qëmë me atë vetëm të martesa. Se gratë zakonisht me qatë i qojnë. Dësa hatë me bëmë i banu burë, thënë, ha, e gjithë dikën. Ka dhe sene tjera. Runa zëtë shkona për kafet këqia. Me rënë me shokët këqi. Ose burë ka nëjë problem diçka të madhë që nuk mund të kalëzën ty. Në halë në i dertë.
ose runa, zëtëm shtë edhe ka të bane. Ta në këtu e në të mundshme, po ka dhe sen e tjera ndoshta që nuk i dimi ne. Për ata, të është mirë me marë burrin me të mirë. Me të mirë motër me marë. Në mënyrë që ai më përmallu për shtëpi. Gruja e mirë. E josh burrin në shtëpi. E bën burrin më përmallu për shtëpi. Gruja e keqe e ja bën shtëpin burrit gjehnem. Thërin të natë vjetër ja bën shtëpin niri. Gruja e mirë e ja bën shtëpin burrit gjennet, menzis për të marrë dhe mërë malli për shtëpi. E keqja, ja gërditja i rriton. Dhe tani ai ku më shku? Mendon se anët këqija bëu aki. Pra gru, ti do të më josh burrin. Al trini alan martes. Mënyrë që burri mas për mujtë me gjithë asë një arsyje të gruja vetë nëse shkon menja për diska. Ke pare, dyta, është mirë më mënu me zbëllu prej burrit, që ka aj? Ka ndo një hala, ndo një dërta, ndo një probleme, ndo një bela, runa, zeta, diska, që ka ka? Së mund është me zbëllu, në kërku për i dikujnë andihim, babës të në vlau të në dykujnë që vlau tina, babës tina, që flenë fjallat ti të burrët. Që ka ka kënjëri? A ka të bana, ka të halët dherë të ambeleme dhe kanë. Sëpse nga një herë mutër, paket që kuptimin atërë gjithë herë, njëri e ka mas pari vetën, kjo është punë logjike, që ashtu është njëri kriju. Dhe nuk del nanën tjetër, po është nanën e vetë, përsa më banuhet burri dhe halakatët. A nuk e dinë se burri ka i qenë të lasha tjo, se ka njëri me kuptu halën dyrët e tine, tani me harën tanën, këthe është aji. Sigur se një smut. Pse njerëzit e harrojnë vetën e përkështuen për smut, sepse kanë kuptu që halli dhe dertit smutit është mëj madhë se sa halli tina. Pra pëse rënë kjo pa flajt me të smutin e pëse blokot me të sëndel kërkon e pëse dhe të nësë ka të rrë menajt me përkujdes për të e. Ta në këtu i harran, se gali thët. Pëse, sepse ka kuptue gjendjen, hallin, dertin e të smutit. Po mire dhe nga rkesat e dynjas, jenë hall dert smundje. Vesh nuk jenë trupit, po në zemrës, të mendjes. Pra, mi kuptu ato, ka nëre harran të vetën tonën, pëse burë së pëtë vjen, pëse spërën të shpia, bla bla tjerë, por kujtohesh apo mundohesh që është me ndihmu. Pra ta është mirë njëri me kuptu njëherë, është ka ku në arsyën, pëse që është tek, e pas taj me mundu me mjeku. Kështu që mundohë të vetë, me kuptu, me fjallë bute, tamle atje që është dënë gruja për burët një nëzirë fjallët, që ka të ka, po nëse skrynë punë, atë në përmjet dikuj tjetër, ose familjes të anë, ose familjes tina. Allahu të këthef me të mirë jara për burën, e të arruat në gjithë e likë, po. 024-15-6-6-4 i hapur dhe për disa minuta dhe të jemi bashkë me programin, ndërkohë që vazhdojmë edhe me pyetje tjera që kanë arritur këto. Selam aleikum, thot hoxhën, në rast se na mbetet pa e falë namazi vetrit, atëra mundemi me falë pas namazit të sabajt si kaza, dhe nëse po si falët, në çfarë mënyre falët vitri kaza? Vitri është prej namazët të cilat bëhën kaza. Nëse kelon namazën e vitrit me falë natën dhe nuk ka dalë gjumi, kur që është me falë sabahon, nëse ki kohë,
që atëherë bën kaza. Vetër njëherë, ta ne falë sinetën e sabahot, ta ne falë farzën e sabahot. Për nëse koha është e shkurt, e ngusht, apo namazën e falë në gjami dhe tash, me falë vetër në tikë namazë i sabahot me gjemahot, atëherë falë sabahon, dhe pra deri sa të linë dhe djelet ngritët pak lartë, e tani e bën kaza vetrin. Kaza vetrin e bën ka qysh të fashnotë që është e bën ditën. E, po mirë thash, po. Atër kalojmë tek një tjetër pyetje. Hoqë thot jam një dëgjues nga Zvitra, fillimisht ju përshëndesin me Stela. Dishta me pyetë thot, ne si duhet ti vizitojmë varezat e të afërmëve tanë dhe kur ti vizitojmë ata, a na dëgjojnë të vdekurit aty? Gjithsesi, se të vdekurit na ndëgjojnë neve kur ne afërohemi dhe japëm selam. Për ndryshe, po mos na kishin dëgju të vdekurit, ata të rëgëm të mu ku është kuptimi me shku të varezat me vizitu dhe me dhonë selam. Ku është kuptimi me shku të krytë të vore, të krytë të afërmit tanë që vdek, edhe me dhonë selam, ku është kuptimi? Pse me shku të pëse më spilu të pravët në gjamië së në shpe? Pse me shku të vorët? Shkurja të vorët, për pas që ti përfeton për veti, sepse kujtan të vdekurit ku e në kanë nuk janë sëtë, tani nesër atë kime kanë që ashtu me emër zotit bashkë me mu se ty bën kika jaman. Për pas kësajna, edhe është një përloj lehtësimi për të vdekurin, sepse i freskohet kur të kuptojnë që ka shku djale, vllau, baba, nana me vizitu. Plus asajna, më lutë për te e që kjo është mi që u sevapa tina. Pra ta në ndëgjoj neve, e kuptojnë që ne kemi shku, kur qkojnë me dhonë selam. Pra ta është sënet, ma frut e vdeku, të vorri, dhe me dalë ma shpine, pa me dalë këtan ka kibla, e që bje ti me këthy shpinin për kibles, se aje ka ftyrën për kibles, e të shpinin për kibles, që me kanë ftyra jote, drejt me ftyrën e tina, të shudë njërit në dënja, njërit në dënja e delë për mas, për këtë falëshme ta e delë për para. Po ashtu edhe vorrit i del përpara dhe jap selam, thu selam aleike baba jam ose nona jam, rahmetullahi barakatuhu, edhe lutesh për ta, lutesh për ta, edhe hec. Po. Kalojmë tek një pyetje tjetër. Një dëgjuese thot, profesor thot po kërkoj një këshill, thot që 9 vite jetoj në Skandinavi, jam një motër muslimane, por e kam shumë të vështirë me mësu gjuhën dhe po më intereson a ka ndonjë dua specifike apo ndonjë sure me të cilën duhet ta lutim Allahun që të na lehtësoj këtë çështje. Fo ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Kjo është dua, edhe rabbi yassir wa la tuassir. Dua shqip lutu të lehtësu Allahu. Po unë kujtoj se apo dyshoj se nuk është mesela pëse të sënë mësën, po mesela se ti dhe shumë të tjirë nuk i qasë një gjuhës të mëmë. Gjuha nuk mësohët sëtë një fjallë, e tani mas të mujë një fjallë, e tani mas të mujëve një fjallë, ashtë të mësohët gjuha korë. Gjuha mësohët kërë shkanë në shkollë dhe për shdët dhe të mësën edhe për sëri që a ke mësu. Më në është praktiku. E mësën, mërë është mësu pak më ka dale, e dikush pak më shpejt, por ta në mësojnë. Vetëm se dikush më shpejt, dikush më ka dale. Dikush pak më kap më fort edhe pak më mirë, dikush pak më zbet, për zbohet për mësu. Po probleme që nuk i rëni gati. Se mëne gjuhës gati, e mësën, që është mësën. Allah të letoftë. E pyetja radhës, profesor, kërkon... Po? Një sqarim pak ma detajum. Selam aleikum, thot
Profesor, thot pyetja ime ka të bëj me një çështje biznesi, thot sepse më ka ardhur puna një pjesë të parave mos me e pagu, si rezultati mos kryerjes së siç duhet të punës. Për këtë arsye, thot me kryepunëtorin kemi pas një fjalim unë si pronar që jam, dhe tash më intereson thot a është paqare me pagu atë pjesë të pagës, cilë nuk e kam dhënë apo jo. Nëse ai ta kalon mangu, t'ja vlerësan sa i kesh mëritu qaj e pun që ka lënë mangu apo ka bo keq që do të më bo prap dhe qas pari janë ola tina sepse në parim kontrata është e përgjithshme nëpse nuk është definuar është dosen por është e përgjithshme ja. Punën me kryje krejt dhe me kryje që shkryhet që shdohet me kryje. E jo me të lam punë në gjyse me shku, ta me thonë bimi parët. Ose me ta kryje, pa me ta kryje keqë. Që ke bje kemi ta kryje keqë? Ke bje me shta kryje, shme ta bolluk. E bje ti me punu edhe në herë për së dyti. Pse? Sepse dhe me bo sa ma shpeqë aty, për me shku marë punë tjetër. Se në ka gali kualitetin, në ka gali vështë sa ma shumë në zanë punë. Dhe kjo është pra të pjesa sa që thamë pak mërët në hadith. Me pak nuk knaqet, me shumë nuk ngopet. Dhe do me marë pasuni që e qetë për rrugës zotit, por i shkel ku fejt. Sepse këtë rast bënd të izolom. E mjeshtër të këni, kompaninë që të firmat, shumë her i shkelin të drejtët e punës, i lojnë mangu punën, e bëjnë keq punën, me bëmë më smenajt, të hunë që atë, kur qkojnë ata 1 milion vrejtja vë gjonë. 1 milion! Ta shqenë bë atyne, mi shpërblyja? Jo. Dome që ka boj, zëtni e pagun. A me pagu së pagun, atë janë alip e parëve s'jepi. Që të ke bëtë dome zëtni? Që të ke lojnë mangu, që të qështu? E kemi një dëgjues të fundit në linjen direkte. Alo. Aleikum selam. Aleikum selam, urdhra. Isha le bën një pyetje për një model në pjemën. Para disa viteve e ka bën një abort në dy muaj kur i ka pas. E abortin e ka pas se pa e di që është azon, i ka nështru dy fotografi me rentgen, edhe mjek nuk i kanë siguru që e fëmija ka me dorë normal. Po, në kësisht, ata nuk i kanë thonë që me një sigur, po kërkosh nuk i ka e përgjigje, dhe ta shumë përndu shumë për që ta atë edhishta një përgjigje që a me bëha është haram. Sa mu i ka në fëmija kërë ka adaptu? Kërë ka abortu? 2 muaj. Përna? Sa mu i ka qenë fëmija kërë ka abortu? 2 muaj. 2 muaj, dhe të fotografin e ti ka bërë, se nuk e ka di që e o kom shtazon. Ne, kjo është. Mirë, faleminderit shumë, përshëndesim çdo të mirë për juve. Shtatë tani 2 mushe, por e pa verifikume, profesor nuk e ka dit, edhe më pas fotografimeve, kjo nuk e ka dit që është atë zonë. Tani? Tani shka? Po kërkër me dit, është gjuna që është baje abort. Po kjo ka bërë abortën, masë ka bërë ngelin, po. Edhe kënë se me reze ka dëmtu fëmin, se me të kanë thonë, nuk është të sigur që delë fëmija shëndosh, o tu të ka hik. Vecë është to? Shtu më vjen kje punë. Në motër, nëse ka qenë shkurt, fëmija pa shpirt, insha Allah, tala nuk e ka gjëna. Nëse ka qenë me shpirt, e ka gjëna. Po, ka që. Mirë. Një dëgjus tjetër, thotë, profesor, thotë, alijot për torët një sirop, i cilin përbërin e ti ka 31% alkohol. Je nuk lejot. Që lejot në përdor alkohol me pi? Sirup medicinal do shta e ka fjallën, se sirup thot. Po sirup medicinal po thot. Por nëse ka alkohol sirupi, është problem kje mesilë. Vëtëm nëse është tret. Sepse mjekimi me alkohol më branë shumë nuk lejohet. Trup të jashtë më tjetër, alkohol medicinal, bënë përdojë jashtë trupit, më branë asë bënë. Mjekime alkohol, jashtë trupit, bëmë rranë trupit, nuk banë. Kështë që ta mërë në shërup, jetë e diska alkohol,
Po. Mira, atër profesor, kishte edhe pyetja fundit për sonte. Faleminderit shumë që ishte sot në mysafir. Të nderuar dëgjues, kishte të tëra. Ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen. Inshallah takojmë javën që vjen. Deri atëherë, mirëmbajtje.